Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e 76 nga mësimi në shqip. Sot do të flasim për një temë interesante dhe më konkretisht do të sqarojmë se çfarë është lazy object instantiation ose inicializimi i objekteve në një formë dembele ose të vonuar. Kemi raste të caktuara kur ne duam të allokojmë një numër shumë të madh objektesh, të cilat nuk i përdorim në momentin konkret ku jemi. Në raste të tilla është më mirë që ta vonojmë krijimin e këtyre objekteve duke përdorur një mekanizëm të caktuar sesa t'i krijojmë këto objekte më një herë dhe mos t'i përdorim ato. Le ta shikojmë më konkretisht se si funksionon lazy object instantiation. Para se të vazhdojmë me këtë koncept, do vlerësoja shumë nëse ju do i bëni like, share kësaj video, subscribe channelit. Gjithashtu nëse dëshironi të financoni për këtë channel, ju do të gjeni detaje në description të kësaj video. Pa humbur kohë, le të vazhdojmë me konceptin. Kam krijuar një klasë song e cila përfaqëson një këngë dhe ka 3 property: artist që tregon këngëtarin, track name, titullin e këngës dhe track length që tregon kohëzgjatjen e këngës. Kam krijuar edhe një klasë tjetër e cila quhet all tracks që përmban të gjitha këngët. Pra po ta shikoni, kemi një listë me all songs dhe në konstruktorin e kësaj klase kam bërë një cikël for nga 0 deri tek 10.000 dhe kemi shtuar për çdo iteracion një objekt song në këtë listë. Për momentin kam vendosur disa vlera statike sepse nuk ka shumë rëndësi, por ne supozojmë që jemi duke i lexuar nga kompjuteri etj. Dhe normalisht në çdo iteracion kemi printuar një mesazh song created ose song inserted, thjesht për të printuar ose për të treguar që kemi krijuar një new song ose një këngë të re. Klasa e fundit quhet media player. Kjo klasë do të përmbaj një objekt të tipit all tracks, pra të gjitha këngët. Dhe ka një metodë që quhet play, e cila për momentin nuk bën asnjë gjë, por ne supozojmë që do luaj këngët. Thjesht për momentin printon këtë mesazhin playing the songs, pra duke luajtur këngët. Dhe tani të shikojmë se çfarë ndodh nëse se ne krijojmë një objekt të tipit media player. Është barabartë me new media player. Deri në këtë hap ne nuk kemi thirrur metodën play, pra nuk jemi të interesuar që të luajmë ndonjë këngë. Nëse se ne ekzekutojmë programin, do shikoni që ne na printohet mesazhi song inserted 10.000 herë, edhe pse ne në fakt nuk duam të luajmë asnjë gjë. Pra do të thotë që ne kemi allokuar 10.000 objekte të tipit song pa pasur interesin që ne të bëjmë një veprim me ndonjëren prej tyre. Kjo do të thotë që kemi humbje memorjet dhe programi nuk është shumë i optimizuar. Do ishte më mirë sikur ne këto objekte të krijonim në momentin kur ekzekutojmë metodën play ose kur duam të kryejmë ndonjë veprim me ndonjëren nga këngët në listë. Dhe çfarë bëjmë? Shkojmë te klasa media player, pra përderisa kemi inicializuar objektin all songs, ky ekzekuton konstruktorin me këtë ciklin for dhe prandaj na printohet ky mesazhi 10.000 herë. Mirë po, te klasa media player ne mund të përdorim klasen lazy, pra quhet lazy dhe është generic. Pra mjafton të rrethojmë emrin e klasës all tracks me lazy. Dhe në anën tjetër vendosim lazy. Dhe nëse se tani ekzekutojmë programin, vetëm me këtë ndryshim, ju do shikoni që mesazhi nuk printohet asnjëherë. Pra çfarë ka ndodhur? Në këtë rast, objektet nuk janë allokuar sepse klasa lazy bën pikërisht këtë gjë, i allokon objektet vetëm në momentin kur ne i aksesojmë. Për shembull, nëse se shkojmë këto tani dhe themi media player.play, për ta vërtetuar këtë gjë, ju do shikoni që printohet vetëm mesazhi playing the songs, por në fakt objektet vetë nuk janë krijuar. Dhe nëse se ne tentojmë tani t'i aksesojmë
ose të aksesojmë vlerën që ndodhet brenda objektit all songs, themi var songs është të barabartë me all songs peak. Këtu do shikoni që lazy class na lejon të përdorim disa property. Property value tregon ose merr vlerën që ndodhet brenda këtij lazy object, që në këtë rast do na kthej all tracks. Por kemi dhe disa tjera, për shembull is value created, që na kthen boolean nëse value është krijuar apo jo, dhe normalisht ne për momentin do aksesojmë vlerën ose ndryshe value. Mjafton të thrasim këtë statement dhe menjëherë sapo aksesojmë vlerën value, në këtë rast do inicializohet objekti i tipit all tracks dhe si rezultat do të ekzekutohet konstruktori. Për ta vërtetuar, ne do shikojmë tani mesazhin. Pra, po ta shikoni, kemi song inserted i cili printohet 10.000 herë. Në qoftë se ne e komentojmë këtë, do shikoni që nuk printohet asnjë gjë përveç playing the songs. Pra, siç mund ta shikoni, lazy class ne na lejon që të krijojmë një objekt të një tipi të caktuar në momentin kur ne e aksesojmë atë. Kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Mirë po, nga një herë na kërkohet që krijimi i objektit all tracks të bëhet nga një metodë e caktuar ose duke kryer veprime të caktuara. Për shembull, le të mendojmë sikur ne duam të printojmë një mesazh të caktuar në momentin kur ky objekt krijohet. Dhe për këtë lazy class ne na lejon që të kalojmë një func, pra mjafton që ne duhet të kthejmë tipin e kërkuar, dhe në këtë rast tipi i kërkuar do jetë një objekt i tipit all tracks, dhe themi new all tracks, dhe më lart themi console.writeLine all tracks created. Pra, në qoftë se tashmë ekzekutojmë përsëri këtë program, le të hesim fillimisht mesazhin e printuar në këtë rresht, sepse nuk do jemi në gjendje të shikojmë këtë mesazhin këtu. Në qoftë se ne ekzekutojmë këtë programin, tani do shikoni që thot all tracks created. Në momentin pra që kemi aksesuar vlerën value, do ekzekutohet ky func dhe ne do kthejmë një new all tracks, gjithashtu kemi printuar një mesazh para se të kthejmë një objekt të ri. Pra si që shikoni, lazy na lejon që ne të përdorim dhe një funksion për të krijuar një objekt të një tipi të caktuar. Pra në fund duhet të mbajmë mend që në qoftë se ne krijojmë një objekt të ri të tipit media player pa ekzekutuar metodën play, ju do shikoni që asnjë objekt nuk është krijuar, mirë po në qoftë se ekzekutojmë metodën play, ju do shikoni që këngët janë krijuar duke parë këtë mesazhin all tracks created. Lazy përdoret dhe për disa gjëra të tjera më të avancuara që ne mbase mund të shikojmë në të ardhmen, por për momentin kjo është të gjitha çfarë kemi përgatitur në këtë tutorial. Bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.